Transmetim të drejt për drejt, momenti tani për telefonatat tuaja në numër 022 35 91 75. Presim telefonatat në studio. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po. Desha të trisje diçka për punën e spakut. Po. Sepse nuk po merret me dosjet e bujshme njerëz që të hapet jo 21 janari, gërdeci me radhë, po merren duke se me, kanë filluar të merren me peshkit e vegjël dhe jo me peshkit e mbrenjë. Çfarë presin me ata? Faktet i kanë, dosjet janë palosur njëra me tjetër, në qofë spaku nuk e kryen dot atë detyrë të merren tre katë gjyqtarë të jashtëm dhe të dënojnë ata njerëz që janë për të dënuar. Sepse populli pret edhe gjithmonë dosjet shtohen njëra mbas tjetrës. Korrupsioni ka vajtur në gryk në majtë kokës, kur i thonë vafes. Të gjithë këte e vuan populli. Prandaj, ju lutemi shumë që transmetoni dhe i lutemi shumë zonjës Yrikim të vej dorë të reforma në drejtësi, se po i shpëton një pjesë sinjalat. Ka që kisho? Pa tjetër. Për pafshëm. Shkëmë tjetë telefonata, një më mëgjes. Alo? Alo, më mëgjes. Mëgjes të përë. Alo? Mëgjes të përë. Po, më mëgjes. Urdo, ngrinë një pak zërin. Tani të asë përtarë vë gjatë të vinë që janë të shpërë nga talibanët. Po? Edhe, po. Ku të avendë, vinë të talibanët tanë? Ne kemi talibanët, kemi 30 në talibanët tanë, së përbëjmë dëmanë. Duhën shërë talibanët tanë, përsa vinë ata. Së përën këta një së kemi jenë vikë. Shëndet, miru pafshëm. Miru pafshëm. Presim të tjera telefonata. Alo, mirë mëgjes. Mirë mëgjes, i vla. Mirë mëgjes. Të përshëndesh, po dhe jo që do vinë ata talibanët, ata këtu. Jo, nuk do vinë talibanët, më zëtë, do vinë afganët. Afganët, më fashë, unë jam plakë edhe nuk di shumë, po ta i do të thebë dy gjera, do mi të gjosh. Po. Tani këta fare komunizmit, nuk mbajnë popullën e tyre, e masakruan, e torturua ka 76 vjetë që në Arveri, që në Saliu, që në krytë krimineli gjatë kjo Serbi. Ta nuk mbajnë popullën e tyre e përzun, të mbajnë këta me lëpitarin, mbajnë vetë për të vjedur e për të mbrojtur. Parat e tyre e masakrët kanë bënë bi shqiptarët. Këta janë më keqë e talibanët, ta fare komunizmit. O gazetarë Shqipëria në altë madhë me këta talibanët shqiptarë. Këta fare komunizmit është me ja kaluar talibanëve, o gazetarë. Shqipëria është në altë madhë, e ka zënë e përka në vgrykë ka shtarje dhe gjallëvjet. Qënë verë qëni që Levshi qëni para se të vdiste, 7 vjetë Levshi qëni. E tani e ka ma këj kriminelli gjatë djallje në verëgjës, këj maskaraj, këj qëllë pësiri më faze. Ciao. Shkojmë në një tjetër telefonat, presim. Alo, mirëmëngjes. Po, ulja një zërin televizorit, ju lutëm. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes, po. Mirëmëngjes. Por e amanë se e bje ka qera dhe televizorin tuaj. Në mëngjes ngrihemi të dëgjojmë në një, po, që se mbyllni fare këti palasho njërjes? Jo komunizmi, jo kjo. Po, e mbylla pra tani ju keni gjë për thënë vetë, apo jo? Jo, kam për vetëm ka, isha vetëm për këta palasho njërës, mos mbyllon e televizorin. Po, si së përtuat që marë, mirë pafshim. Mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Po. Koha për të zhuar? Po, urdroni. Isha për thënë dy fjallë. Po. Edin Hama, si kryeministër, mundohet të ndjek rrugën e mbretit Zok. Gjoja si kur së mbretit Zok stërhoj hebret. Ky duket sikur do të strehoj Afgan. Po ky nuk mund të luajë rolin e mbretit Zot. Ky është një tradhtar i Shqipërisë dhe i Kosovës. Ky e bën për
të përnduke gjoja si kur unë jam patriot. Por është një komunist që është i pabindur. Këtu në të gjithë Shqipërinë, ekziston një korupcion i madh. Në të gjitha vendet, shiko ke ujselësi, i ke dërnë të cytë, vjedhin gjithë ditën, ke usheja gjithë ditën, ke hipoteka, ke bashkia, i kanë këse zyra në dyqane për fitimit e veta. Ky bën gjoja si patriot. Ore, unë që ditëm, afganët leti presim, se dhe ne kemi pas halët tona. Nuk jam kunder, po ky të bësë si patriot, ky një hipokrit, një klysh komunisti, që nuk e ka shohën. Ore, i bëjtë i Republikë Shqiptare. Unë jam një gati 70 vjeç, dhe i kam fëmijë të gjithë jashtë. Po ky populli shqiptar, si nuk bindet një herë, si nuk nënëhet një herë, me shkelba, ky është një hajdut, ky i gjithi farët ato, zemrën e Tiranës, ke piset të mdoja këta i prishën. Shiko, Sarajet e të pandit, janë një aset për gjithë turistat, për të pa historinë, se njërzit duhet kuptu një gjohë, që historia e Shqipërisë fillo edhe e Tiranë, sidomos e Tiranës, fillohet nga Toptam. Se Toptam e kanë vendlindin në kruj. Dhe Toptam e kanë kryu Tiranë, apo jo? Dhe duke kryu Tiranën, ata kanë kryu një kryu qytet, dhe ata Sarajë nuk i përkasin vetëm Toptamë, i përkasin gjithë Shqipërisë. Kjo është historia e Shqipërisë. Ky njëri, i patësi, që edhe shpinë që ku e ka atë janë sorel, e ka atë në trojë të Toptamëve, ky njëri, kësi të manë si e ndërhoqa, duke i pre, duke i sulmu familjet piri i politikës, i tërkimis të pasanikve të Shqipërisë, që e kanë kryu vendin tonë, ata të të drejtojnë Shqipërinë, një njës pasaran. E kuptova. Ashtu, duhet njërësit që të të drejtojnë Shqipërinë, njërësit me pirë politikë, jo njërësit pas. E kuptova. Barfanjak, kur bohet zeninë, kë zeninë i ri, kur është zeninë, rrujë o zeninë i të rithatë të gjale vjetër. Dhe kjo është një riu më negativ që i ka e Shqipërisë sot. Falem dirit, mirë pafshim. Alo, mirë mëgjes. Mirë mëgjes, zote gazetar, mirë mëgjesi. Mirë mëgjes, po. Të flisja pak për të gazetër shqiptare ku fletë për ishtë pesëftuop të dhe dy mujë kohë për të plëcua të dokumenta. Kjo vetëm është një mashtrim, është një turp që shkrujnë e gazetë për zëdit. Pse? Ne kemi 25 vjetë i dashur zëtri këm pas për të marrë si për se këturur politikë 100 milion lek. Deri sot ka marrë 12 milion lek të vjeta. Se këri marrë? Te nuk në kësejnë ato kamat vënesa, të ku në lypin për uj, në lypin për drita, në e ka bërë të kështët. Qarka? Po kështu pra nuk bëhat më shtetë. Nuk ka më shtetë tu, në kërë Shqipëri. Neve vetë, nuk. Atre, do flasë edhe 2 sekunda për Afganë. Unë nuk jam kundër që të vinë Afganë. Që pash një shtarë Amerikanë atje duko dhanë ujë fmive në mes dhe vatës. Do kush që është njëri, do të ke një njërzore. Por njëzët rritë marrin si pas kapacitetet dhe pse nuk merë Gjermania, pse s'merë Turqia, pse nuk merë Greqia, pse nuk marrën tajmë shtetët natës, po edhe neve vetëm në kanë bërë që si kosh bedurin ashtu. Unë nuk kam kur kuna atë në të mire që të përkrajnë, po kja është në turpë edhe i natës, edhe i politikës, botërore, amerikane edhe evropiane. Zëtri, po pse ne ku ke kapacitetin më të varfër të jemi ne në Evropë, Kosova, Shqipëria, Macedonia, po gjithmonë ne të varfër të avullë prapë, kja është një turpë. Falemderit dhe juve, ditë mbarë. Alo, mirë mëgjes? Alo? Alo? Mirë mëgjes? Mirë mëgjes, po? Jo, unë kam një problem personal. Po? Neve kemi bërë vaksinën, po? AstraZeneca edhe nuk në ka, një muaj gjithë që kemi bërë dhe nuk në ka dalë certifikata e vaksinës. E keni bërë të dyja dozat? Po pra të dyja dozat, kemi një muaj e ca që kemi bërë të dytën. Usi, usi ka dalë në Ilbenia? Ne duham të ikim të fëmijët edhe nuk i kemi dalë. Në Ilbenia nuk ju ka dalë? Jo, pra jo. Si ka mundësi?
Jo, jo. S'ka mundësi, po ku keni shkuar të pyesni? Po kemi shkuar ku? Të pyesni. Ku shkuar të pyesni? Ku shkuar të pyesni? Nuk i ka futur në... Më falni, ku shkuar të pyesni? Atje në Gramsh, ku e kemi bërë. Në Gramsh? Po. Po? Në përrethet e tjera ka dalë, në Gramsh nuk ka dalë, nuk e kuptoj pse. Qa ju thanë atje në Gramsh? Ka probleme nga Ministri e Shëndetësis, nuk i kanë futur në... S'kanë futur emrat në sistem? Nuk i kanë futur në sistem, po. Zezë, si u kanë bërë njërës e vakcina dhe s'kanë futur emrat? Po. Po si bët? Vetëm për Gramshin është kjo, nuk është për rrethet e tjera. Një të smerë, po si bët? Ku e di unë tani, unë po ju themi, unë mos në ndimoni juve. Si të ndimojmë, aty që farë thanë? Po pra nuk ka probleme nga Ministri e Shëndetësis, nuk i ka futur në... Po do t'i fusin? Në sistem. Se ti, varet nga ata, këshuna thanë. E po duhet ndjekur kjo? Nuk e di. Duhet të shkoni në Institut të Shëndetit Publik. Po kemi shkuar pra për disa herë dhe e njën të përgjigjenash dhe. Që? Prisni. Shumë e që diqme. Mirë, faleminderit. Faleminderit, qështje. Po pa punësi mund në ndimoni. Gjithë të mirë. Alo, mirë mëgjes. Alo, mirë mëgjes. Po. Mirëmëngjes. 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 Uleni zërin televizorit se ju përsëritet zëri. Po, do flisni? Po. Ure nxërë shumë gjanat në televizion, gjithë këtë televizionet, jo këshu. Ka 30 vjetë, jo këtë komunizmi, jo këshu, jo e di rama, parrenja, e shikoni punë në juj, shikoj do njëri, shikoj aktivit politikin e bën tjetër burë, e bën shteti, nuk e bën këta tala pake që dalin televizore, po flis njërë sa mama që fizi për një realitet, për atë që duhet, për atë që zduhet, për që shkjo, ka 30, që iku komunizmi, dhe ku a komunizmi më du? Qëfar duhet për shumë, për qëfar të plasin? Do se kuptoj komunizmi, pike ekonomi privatët, e si u zdup, zdo gjënë, e si, ato që papë që i bëni komunizmi, i shkatë rrët, jove? Në ishë ka të rrëtër njërë hatë është të filoni nga para, që që tha saliv, da filojnë nga zero, da filojnë nga këtë, pa e tërësia ma madhe, që në të lojërop që flasën televizor, pa edukat, pa asoj, jo përkëshur, jo për. Flis njërë ta mamat në televizor, që a keni një halën të i personal, që a keni kundër qeverit, bravo, ju. Kundër energjisë elektrike, kundër tjetër, kundër... Ja, ju për shumë, qëfar halë keni personal? Këto e dhe faqenë zërë që njërojnë gjithë qënë të lojë rapë shumë. Oke. A, gjithë mjë. Miru pafshim. Mirë mëgjes. Shkëmë një tjetë telefonat. Alo, mirë mëgjes. Përshëndetje më gjithë. Përshëndetje. Ju urojnë një ditë mbarë nga zona e Dropullit. Përshëndetje dhe juve. E ula pak zërin kërkojnë dhjesë, sëpse... Ju e thot me telefonat më paru një zërin dhe ajo që farun do të toja në fakt është kjo. Kurëm shemull nga aksidentet rrugore dhe nëzirin policin në teren. Jo vetëm tjesë të punës policie, por edhe me radar. E që dishme është se po nëzim vastje, ka për njerës me armë, në brez, armë, në duar, në makina e kudo, dhe nuk po marim shemull që të regulojmë diçka për siguri në vend. A e vëre kjo shtetë, këta politikanët cilët dalin në për televizionë, nuk po e marë politikisht, dhe njerit krau po të krau tjetër. Po a e me parasysh kjo politikë, se sa njerës vritën për ditë? A ka dalë kush atje, se qëfar bëjnë akuzojnë njerit tjetërin? Por nuk ka dalë ore se si do të abëjmë, si do regulojmë, që të mos kemë më këto vraskje, të mos kemë më këto aksidime rrugore. A ka njëri të ure në të gjitha partit bashkë, ne të bëjmë njërë bashkë për një të mjetë e vendit. Do, të ulen ekspertës të e për partit. Nuk ka si të mos ndryshe, vetë se nëse ulen të gjitha një tavolin për të bisedua për të mjetën e këti vendit. Dhe pse jo të ndirin disa ligje, që ndoshtë atë e të të regulojnë, e vetë një gjithë batimi i ligjeve, vetëm kjo ka ngelli. E qërë. Ligjet janë, po janë të shkora në fsheta. Ligjet janë, po nuk zbatohen.
votojnë atje ku i do shtetit. Qefi se kanë gjerë kështu për do të e vetëm e mënyrë se po shojmë se si po bëhet, vetëm atje ku intereson shtetit për zbatuar ligjin e zbatojnë. Atje ku nuk i do, ku janë kokat e mdhaja, atje nuk zbatojnë ligji. Atje e bën, e matë me dy standarde, si tosh me 2 metra e themine. Një të babës e tjetëri i njërtit. E qartë. Është një skandal. Për mua, sinqerisht, duke dëgjuar për ditë të lajmet, duke parë rastin e vrasjeve, se aksidentet e thamë që dhe do të thosha janë shofer pa bindur, se të kapësh brënda 2 minuta është 144 km në orë, dhe bas 2 minuta është me 128 km në orë, është pak do të ja anormale. Për kësë është gjë, për para saj 200 km në orë. Por ideja është që brënda 2 minuta është një diferent 4 km në orë. Është pak e larë. Dhe do të ja se e vetëm e gjërë ne kemi radarët, ka filluar, vetëm, e vetëm e gjërë që ka ngellur, është që të zbatojnë masat, asgjë tjetër, tek aksidentet. Por pjesa tjetër problematike që ndodhet te vrasi. Nuk e di. Sinqerisht se si do të zgjidhet që dalësh në rrugë. Bëni një fëmijë i vogël, tjetri do vjen me armë, godet një tjetër ka plumbi dhe një të pafaqshëm. Është qartë, mirë, e kuptova. Për të ndodhi ajo, ne duhet që të bllokojmë këtë parin që lëviz nga armë në bletë. E kuptova. Faleminderit. Ditë të mbar, mirupafshim. Mëngjes. Alo. Për të shkuar? Po. Jam një qytetare nga Elbasani. Po. Për punë të pensioneve. Po. Po ka 5 vjet që janë filluar për ndushtojnë sot, ndushtojnë nesër. Qërë janë bërë këto? Rritja e pensioneve, thone. Në urdo? Për rritjen e pensioneve, thone. Po. Nuk për rritën. Me 1500 lekë unë qërë të bëjë? Po. S'keni që bëjmë për para? Jo, s'keni që bëjmë. U bëjmë ka që mujë që janë drita të paguar të më vinë 30 e ca mi lekë. E qartë. E kuptova. Miru pafshim, ditë më bërë. Alo, mirë mëgjes. Alo. Pa. Mirë mëgjesi. Mirë mëgjes, pa. Me vjen një... Si? Alo? Një sekund, të ta ullë pak. Po. Një sekund. Kam një hall, kam një problem. Shumë njerëz ankohen për shumë gjona. Si nuk kam një gju asë një herë, një njeri që të ankohet për faturat e energjisë elektrike, që të bi faturën 80.000, 100.000. Mas 4 muajsh, mas i bërë shumë ankesa, fillon mas në të 4 muaj, 5 muaj, të bjë 10.000 lekë, 1.000 lekë vjetë, vetëm për televizorin. Që është kjo popull që më vësi nuk kanë kohën për halët problemet e vetë, që i vjeli, për i vjeli, për i shakarën... Kujtë ju kanë dodur juve kjo? Jo vetë mu, edhe disa tjera. O kam 4 muaj që nuk paguaj drita. 4 muaj me vjen 1.000 lekë, vetëm taksë televizori. 4 muaj. Qëfarë thua? Se u ka paguaj janar shkurt, ka 120.000, 80.000, mësa në falë. Që është ka më falë? Pse duhet me thotë më falë? Në faturën e energjisë elektrike, si që ka qenë dikur për para, duhet që nëhatë numëri i mujtë talumë edhe numëri i mujtë i mujtë. Po, ja jam fudur. Edhe... Ku jeni ju? Ku banoni? Në Tiranë? Po që është ka më falë? Me falë. Ku banoni? Në Tiranë? 3.000 lekë për gjatë një anash kur të marsë. Të shi kam 4 mujtë nuk paguaj, po paguaj vetëm 1.000 lekë. Në Tiranë banoni? Po. Po, ka nga buar, po, ka nga buar. Do me thënë, s'kanë shkuar të shofin farës. Shkome për gulega dhe dhena, 1.000 lek. Pse thash 1.000 lek? Po, ka i që thasë, ke qenë shtetë debitorë ka shiteje. E qartë. Të kanë faturur shumë. Shkome në kohë, dhe ka kalu sistem. Po, jo me dëmune, ka shumë njërës. Këte duhet këtë pohër për asujsh poplit. Ta në kohë për halët problemet e vete. Nuk i në punë me qeverin, qeverin i di, që do të poshe di ramëse. Ata këta e ka zhjetë poplit edhe du të bajmë kërujës neve. Qëpun kine neve? Ne kine halët tona. Halët kine për në vjetë gjepa tonë. E qërë. Qënë të dhe dëmonë, nuk së flasë që më shmerën njerëzit me politikë. Merën edhe me politikë. Po jo milion halët tona. Sh
shkëm të bërë fatorimin e ujtit, nuk di fare se sa ke haqju. Shkëm 80.000 lek uj. Qa ka mu fabrik, bagarone, shkëm shpion. Shkëm atje në të fatorisi. Ujtë vjetë shkëm i sahatin, të të thotë edhe ty që ka që ujtë i haqju. Kaj gjithë ujtë, që që bënë unë? Unë shkëm lavash. Ujtë shpi, hyrë e guzhinë, dhe më guzhinë, 80.000 lek uj. Shkëm e popli nuk gëhet për halët e vete, unë habitë më në burë. E qartë, shumë qartë. U shkateru komplet vore, jenë qatë gjithë të bacora do i sjellë, të del ujtë, ka dalë ujtë i në përsërë. Njëzë më shpisë kanë ujtë. Jo kuptoj. Ka si le bëjmë të shimë, ku shkoha në kohësh? Ma e mërmi, zoti kryeministër Edi Rama, për një anketë që kishtë i herë një grua në kohërë, që fa kërkoj punë në shtetë. A, tha, të dashkë mas me marë rogën, mas me punu, tha, edhe të gjithë punojësit e shtetit, asin nuk përën. Në 10 letër që punën që bëjë 10 letër, e duhet të bëjë vetëm një person, edhe të paguhet. Për e ka ka 50 letër, me ka tërlu ujtin. Gjithë ujti më rrugët. Këtë duhet të foli poblit, për halët e letër, për shqetsimet që kanë vetë, për ushimin që i vend loj etiketë, hiqti etiketë vej tjetër, që mollë i skadum. Para pak kohës, para 2-3 javës, i fni im, po hel mu. Të harë dhe qëkolatë, jo qëkolatë, kësu që hanë kalamajt ato, piprot. E qërë. Këta për e rushimet që të hanë njëzit e më sfurë, më sfërë në për spitali. Bajkë me diareja, thote, që ka diareja? O ki ujti, o ki ushimi. Më falë se të qëtësova. Falem derit, ditë më barë. Miru pafshim. Miru pafshim. Miru mëgjes. Alo, miru mëgjes. Miru mëgjes, po. Unë jo me balon në lushtja për puna ty në letrës kembeve, si mund të përë të e punër, po si dosje, se s'ko ma i lachë, s'na ko ma s'a ka ardhur. A ko s'a ka ardhur juve në lushtje, kempi? Po, kempi, ku dosja e kembeve. Kushe vënon, Tirana e vënon? Kur dhe? E vënon Tirana? Po, e vënon Tirana, pra, se shu, se këto qesë lushtje t'jom pa em të mpyta, fa nuk ka gjo, fa muha, do shkësh në Tiranë të tërë, so është. Sa kohë ju vënohet? Po kam e mbi një vit, jam tani në tëtorë mush një vit. Unë kam qënë tëtorë që më kanë me i lachës se do të për krizën e i doktori. Do të vendim dhe fundi doktori lachës i tjapit një kime. E qartë, mirë. Të vuj nga diabeti, nga zemra, nga stomaku, nga gjitha vuj, mundje. Falem derit, ja shpresojmë që të të gjohet të shpejtohen punët. Falem derit. Alo, mirë mëgjes. Mëgjes. Alo, pa. Mëgjes. Mirë mëgjes, urdrone. Urdrone ditë të mbarë. Edhe unë ljuve. Ulja një zërin televizorit. Ju lutëm. Jo, unë të falenderojnë, po ti bashkom ati para forësit që fa për këto sinët, për këto shumë dakord në këto ngrire dhe ujrave, ngrire në qmime dhe nuk e kuptoj këta zëdri, këta kush ku venë këto gjithë të lekë. Shumë dakord. Tërë këta pëjnoj që rrinë atje në ujësje të qapë bëjnë, këta vetë vjeri parada, rrinë, pinë kafe, të rditën. Asë do në dinë se ka ujë, po bja vështë ka ujë. Po të shikosh, të rditë dhe gjithë. Po ullën i pak zërin televizorit, nuk ju shqetson njëve vetë që ju përsëritë të zëri? Të gjithë këta punëtor ujësje, ku i gjemërët? Po. Ku i gjenë këta, më këta, këta, ajtë, dutër, këta, vetëm se vijë për anë, pobli dhe rritë, asë njëzë me, fare. Lidhë me qmimet, nërojnë tiketat, para ditë e tiket tjetër, ma zhjetë tiket tjetër. Eshë për tu, eshë shumë keqë këtu, unë nuk se kuptoj. Lidhë me ata, me ata Taliban që anë, që kanë këtu. Afganët, jo Talibanët. Po s'kuptuat këtë, këtë të hynë këti diskutimi, po. Unë shikohë. Jo, unë do atëhem kaqë, që ta duhet, jo, nuk duhet ty në për këto qajarë, se po i presin këta këshu në për këto palate e luksoze, po i ndjesu dendet, po fuden këta. Dhe ne vëzhe vazhe që i e kefe në ferë dhe në përruat, në kapitun njeri më bërë. Këta meri e ngri ato kambe dhe futi atje në qadrë. Si ma po e futin këta në të ndjesu dendet, fut këta të ashe, se këpto qëfar janë këta, janë. Nuk e di. Po i presi me lule. Po i presi me ato baklava aty. Qojnë për qadra, zotëri. Qojnë ato ushimet atje, qojnë atje më jashtë qytetit të Tiranës. Jashtë qytetit. Qojnë atje, ngriu ato qadrat, qojnë ushime, qojnë robe.
e kaq. Jo e fura din dhe studentët, por për këto tashi këtu nuk e di se kuptoj. E qartë. Mirë. Ju falenderoj gazetari i Shkëlqyer. Mirë pafshim, ditë mbar. Alo, mirëmëngjes. Mirë pafshim, ditë mbar. Uleni zërin e televizorit, ju lutem. Mirëmëngjes. Po, uleni zërin e televizorit. E kam ulur televizorin zëri. Po. Ja kam ulur, nuk e di ta shoj fare. Urdhrone. Shiko, u do të thëm një dy fjallë dhe se bërë për shtypje një dite në një emision. Po. Që thote që Amerika ka argjuar 3.000 miliard dolar gjatë 20 vjetën në Afganistan. Po. Dhe shi u rrje vras mele si pashkoll që jam. Po. Ore, ne kena një fjallë tur dhe shqipta që thona fjalla e mirë zbut në gurin. Të Afganistanisën që pas kanë qenë shumë të këqi, nuk ishë një rrugë tjetër Amerikanë, gjithë kësasi paraje ta përdoshe për ta ndërtuar, për ta zbudur këtë kom, këtë shtetë, për dhe me ka shqasi të madhe paraje, dhe jo një Afganistan, për një 5-6 Afganistan, dhe i filluan nga industria, bujësia, shkolla, mjekësia, gjithë me rralë, të shi bë gjithë e 4 urë në botë, e bënë Amerikanë me forësët e ti, ekonomike dhe ushtarake, edhe i denë pasaj të vojnë kombët njëri mas tjetër me përçarje, me zirje, me grinde, me zho. Të është e kuptojt do të këtë logikë, ku do të dali Amerika, ose dikush e për kra, i shkon apër, e për këdhele, i për ullet, është e kuptojt do të këtë. Adhe. Jeni kritik në politikës jashtëm Amerikana? Pa qëfarë, do kjo është e të mërshëmë, kjo është të mërshme, të kuptoshti 3.000 miliard, 3 trilion dolarë. Trilion, trilion, një miliard, po. E i kishe ndërtuar gjysmën e botës. Fakt ata edhe para ndërhyrjes amerikane nuk është se ishin, kush e di sa mirë, po. Po, e kuptova, është shumë para e madhe. Po, ikën shumica shkon, kthehet mbrapsht, shkon në për kontraktorë, po Amerikan, për ushtrinë, për këto gjëra. Pak del në fund për ore, për vendin. Po se thjesht më të kuptuarit e vllai, 3 milion dollar, 20 vjet për Afganistanin. Ko vjen puna, mirë që i coptoi me hallgë, do të vrahë një të vet, po. Po e dha për vajje të zez, një kom, po edhe. As njërzore, as politikë s'ka artu, as i se n'ska arru, unë nuk e kuptoj se ku duhet më rrinë të Amerikanë, si fuqi e madhe. Se kuptoj në të më, po veshot edhe këmë Shqipëri, një civilizm i madhë kundër Amerikë, këshu për Amerikën, në atë e gjerët pacena, në atë e bëhet, këtu më këtë tenë ku jenë në për shemë më asë, duhet në kohë në shtëpik pamje. Qatë bëjmë të kundërshtojmë Amerikën, thënë jo? Ndash për drejtsin, ndash për punën, ndash për jetën, ndash për shëqërinë, kjo është të mërshme. Një gjosh, për ati, hajtë, kështë e ka kjo jetë. Oke, mirë pafshim atërë. Falim dirit. Telefonata fundit, mirë mëgjes. Alo? Alo? Alo, mirë mëgjes. Alo? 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 Po. Alo, mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Por e më po përshtyve për të rrjetet sociale me një tjallë. Kanë qita dje... Për cilin rrjetet sociale keni konkretisht? Po mi më nuk i dje qikë zorë ati që ka qita dhe Tiranës, Tiranës i vjetër. Tirana ka qenë edhe njëllë me një tjallë. Ku e kanë zirë, ku e kanë zirë? Në për rrjetet sociale. Kjo e quar rrjetet sociale? Facebook, me Facebook e keni? Po, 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 për të bojë tjallë, bojë tjallë dhe këto. Po. Në e kanë qita të Afganit me tjallë. E qita qare pelet e me arë me blodhishe me gjallë. Po mi më si duhet me i thonë ty në që a shkele me vrapë në bërë Kermania, në bërë Italia, në bërë jena gjithë djetër ne, që shkojmë që të një të në të i pihalli e që bëjnë e shu. E këto talët me miletin, e këtën, talët me atë që i ka shku të i kam pajtë, e këtën, do me më bërët gatirën, ka siklet, i ka gjitha me më fmi vegjë të kina parë. I të shi të thonë, jo Tiranës, Tiranës i vjetër, se për ishë përmkulli që janë një për i dikëtu. Po kur thonë, jo Tiranës, Tiranës i vjetër, thonë dhe pra të ka tropoja, thonë dhe ka të ka vjona,
Se Shqipnia e gjithë, nuk o vetëm e Tiranë, nuk kam se talë e kështë. Por e demim ato halë që i kanë për në stiklete, me atë, se gjo është krivi zotit me fjallë me u talë me njeri unë që për i merë të frima. E së drejtë. Gjino, kështu e në nëjurë, kjo është me nimi tëmë, nuk është... Por e demim të zhitë për punë vetë ato të shkretët, se s'ka me ne tu ato, ato të zhjapi komës. Një sa atë më përpara, sa të marrën punë, sa të qëtësohet gjenë e kanë në ikëse, nuk rrimë do të tuet. Normale. Do shqenë këtë e një vetë oto. Po, mirë është me i fjallë me i pritë të njeri, a këpëto me i pritë të njeri, se kanë si gjetëve, si nga kanë pritë të tjetë, to ku hyrë në ambasadë, këtë në gordëve, ku hikën në tjetë. I pritë në ropë si gjithë njerësit, si në Gjermani, si në Italji, e në të tërgjë të po të totale me rrëve sociali këto, jo tjeron që djetë. Shumë me to, jo tropojat një djetë. Ose jo blënjat i djetë. E kuptova. Po që e të punë liqeve. Mirë, faleminderit të tjera. Mirë pafshim, ditë të mbarë. Këtu mbyllet e kohë për të zgjuar për sot. Faleminderit që na ndoqët. Mirë pafshim.